Dështimi i Maqedonisë, e cila nuk mori ftesën për antarësim në samitin e NATO-s, ka sill reagimin e partive opozitare. Opozita e udhëhequr nga Lidhja Socialdemokate do të kërkojë zgjedhje të parakoshme. Nënkryetari në i Lidhjes Socialdemokate, Gordan Gjorgjev, deklaroi se betejëa për realizimin e kësaj kërkese fillon me mitingun e së dielës në Shtip. Meqense Maqedonia nuk kishte pjesë e NATO-në në samitin e Lisbonës, duhet të masim forcat në zgjedhje, deklaroi Gjorgjev. Si pas ti, antarësimi Macedonis në NATO dhe BE nuk është prioriteti qeverisë, qka e tregon edhe mos pjesmarja e Kryeministrit Nikola Gruevski në punimet e samitit. Partit politike shqiptare janë deklaruar të gatshme për të shkuar në zgjedit të parakoshme, në rrasa ato do të kërkohen apo do të vendoset nga forzat politike Macedonase. Lidhur me mos marje në për antarësim në samitin e NATO-s, pritë të shprej qëndrimin edhe partia shqiptare në pushtet BDI. Krerët e saj paralemëruan se do të deklarojnë qartë lidhur me dështimin e radhës Në procesin e integrimit në strukturat euroatlantike, lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ditë më parë deklaroi se Maqedonia nuk ka alternativë tjetër përveç antarësimit në NATO dhe BE. Ai nuk paralajmëroi afate në rast të bllokimit të këtij procesi, por apeloi për unitet etnik dhe politik mbi këtë çështje.